Në takimin e Partisë Republikane në Devoll, Fatmir Mediu deklaroi se pushteti po përdor çdo mënyrë për të imponuar dhe kontrolluar zgjedhjet. Pushteti me paratë e krimit dhe korrupsionit po përpiqet që të blej jetën e njerëzve, të blej dinjitetin ton, të fëmijëve tan. Po ashtu kërcënon me largime nga puna, kërcënon me shkatrim biznesi, kërcënon me shkatrim prone. Ne do votojmë për Elvisin sepse është djali i Devollit dhe do drejtoj Devollit. Mediu ju kërkoi zgjedhësve të shkelmojnë të keqen dhe të respektojnë të mirën, të tregojnë që dinë të bëjnë ndryshimin, të ngrem lart rolin ton si individ, të mbrojmë familjen si themeli i shoqërisë son dhe të vendosim drejtësinë mbi pronën, përfundoi Mediu fjalën e tij.